Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky thot se Ukraina do të humbas luftën ndaj Rusisë nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosin të ndërpresin ndihmën ushtarake. Në një intervistë për Fox News, Zelensky tha se do të qëndrojnë dhe do të luftojnë. Ne kemi prodhimin tonë, por nuk mjafton të mbizotërojmë dhe mendoj se nuk mjafton për të mbjetuar, është shprehur ai. Zelensky shton se ndërsa periudha më e vështirë e luftës ishte momenti i pushtimit, ky moment varet nga uniteti në Ukrainë. Ajo që ai sheh si shumë të rrezikshme është humbja e unitetit në Europë. Dhe ajo që është më e rëndësishmja, uniteti midis Ukrainës dhe Shteteve të Bashkuara, tha ndër të tjera presidenti i Ukrainës.